Valentina Bunjaku Rexhepi, deputete e LDK-s në Kuvendin e Kosovës, është shteftuar sonte në Interaktiv. Mirë se vini. Mirë se vjeta. Faleminderit për ftesën. Tani, ka qenë një fundjavë bukur për qytetin e Gjilani për nga vini ju, apo Drita është bërë kampioni i Kosovës? Po, realisht ka qenë një epoke e re për komunën e Gjilanit, sepse Drita është bërë kampion dhe shfrytëzoj rastin që t'i falenderoj donatorët, Flamur Bunjakun dhe Valon Morselin për investimin në klubin Drita, sepse si që dinë gjithë qytetarët e Republikës Kosovës në qytetin e Gjilanit janë dy klube rivale, klubi Gjilani cili e financon dhe e menaxhon Flori Mzuka dhe klubi Drita të cilin tani më ka investu Flamur Bunjaku dhe Valon Morseli dhe jem shumë e lumtur dhe krenar Flamurin po, dërsa Valonin jo, ata janë dy që investojnë në klubin Drita dhe jam mëse e lumtur dhe krenare dhe Drita na ka bo krenar të gjithëve dhe të gjithë qytetarët e Gjilanit kanë festu për klubin dhe besoj që vitet e ardhshme do të na përcjell kampionet edhe të tjera. Urime edhe një herë, absolutisht një sukses jashtëzakonshëm për klubin e Dritës. Do të flasim për politikë natyrisht, të mes ju jeni deputete në Kuvendin e Kosovës, jeni deputete për herë të parë në këtë legjislaturë, fillimisht a jeni ambientuar me Kuvendin, si ju duket puna në Kuvend? Po puna në Kuvend nuk është absolutisht e mirë dhe korrekte. Në Kuvendi i Republikës Kosovës nuk është ka funksionon si duhet, sepse tani më 4 seanca kanë me në gjysmë dhe nuk janë të përfunduara. Kuvendi i Republikës Kosovës nuk ka numra të mjaftueshëm të kaloj ligje në Kuvendin e Republikës Kosovës dhe jeni dëshmitar të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës se Kuvendi nuk mund të funksionojë me 62 numra, deri pak më herët ka pas 61, tash i ka 52, sepse lista sërgue ka dalë në anën tonë, domethënë nga opozita. Ne si opozitë jemi të dhënë kontributin tonë jashtëzakonisht të madh si grup parlamentar, të inicu tema, të thirrë interpelanca, po zoti Veseli dhe zavendësi i tij Xhavit Haliti po e neglizhon punën e Kuvendit dhe asgjë nuk është serioze dhe asnjë ligj nuk po mund të kalojë në Kuvendin e Republikës Kosovës. Në fakt, ajo çfarë pam së fundi ishte një tension mes deputetëve të LDK-s dhe të PDK-s me përplasje ndërmjet zotit Haliti dhe zotit Gashi. Po ishte një përplasje sepse një ditë më herët zoti Gashi e kërkoi fjalën dhe zoti Haliti tha që vetëm me dëshirë nuk po ta japi fjalën dhe kjo reflekton domethënë agresivitetin e partisë në pushtet e cila tashmë është e vetëdijshme edhe vetë që do të jetë në opozitë dhe thjesht do ta shfrytëzon momentet e fundit që të jetë agresive karshi deputetëve të Republikës Kosovës. Ju e dini se ne deputetët në parlament jemi të gjithë të barabartë dhe kryesuesi i Kuvendit duhet ta drejtojë seancën jashtëzakonisht mirë, ferr dhe korrekt. Përkundrazi, opozitës duhet të jep hapësirë edhe më të madhe se sa pozitës. Unë realisht kam udhëheq Kuvendin komunal në Gjilan dhe kam dhënë hapësirë më të madhe opozitës se sa pozitës, sepse duhet me pas një lloj mirë kuptimi për opozitën. Por nuk është një temat janë më ndryshe, ju keni diskutuar për plane regulative, për Mirushën, Vesajlumin, ndërkohë këtu janë gjërat shumë më të rëndësishme. Është shumë e rëndësi edhe Lumi Mirusha, po edhe këto temat në Parlamentin e Republikës Kosovës, po çfarë do tema që të jenë ato, kryesuesi i Kuvendit është i obliguar më dhon fjalën deputetëve të Kuvendit, sepse secili deputet i Kuvendit ka të drejtë ta kërkoj fjalën dhe të thotë mendimin e vet për çka edhe po është diskutuar dhe është debatuar. Por zoti Gashi shajti zotin Haliti, pra ishte një gjuhë. Jo, është e vërtetë, nuk më pëlqej as gjuha, as arroganca e zotit Haliti. Po kjo çështje le të mbetet prokurorisë, ku e dim të gjithë që prokuroria është duke u marrë me këtë çështje dhe besoj që rezultati do të jetë pozitiv në anën e Gashit. Cilat janë temat që ju dëshironi të ngritni në Kuvend me punën tuaj si deputete zonja Bunjaku? Po realisht unë jam antare e Komisionit për Arsim dhe jashtëzakonisht shumë jam ka jap kontributin tim në Komisionin për Arsim, po siç e dini edhe Komisioni i Arsimit dhe si dhe Parlamenti nuk janë duke u funksionu mirë dhe korrekt karshi deputetëve. Ne kemi shumë tema, sepse nëse flitet për arsimin, mundemi me thonë se është një ndër temat më gjona në Republikën e Kosovës dhe më shumë të duhet të investohet në arsim dhe ne kemi parashtruar shumë çështje të cilat i kemi diskutuar në Komisionin e Arsimit, kemi ftuar edhe ministrin, kemi ftuar të gjithë aktorët të cilët kena pa të arsyeshme se duhet me marrë pjesë në Komisionin e Arsimit dhe jemi të bëjmë një punë jashtëzakonisht të mirë si komision. Kemi mirë kuptim brenda komisionit dhe po bëjmë një punë që na merr mendje që është në të mirë të qytetarëve dhe të mosimdhënësve dhe të fëmijëve tonë të Republikës Kosovës. Ka një bord të ri kur jemi të arsimit të Agjencisë së Akreditimit, a keni shpresë që do ndryshoj, pra i keni parë emrat besoj,
janë të tjerë njerëz është cilësuar si politik shkarkimi tyre nga kryeministrit Haradinaj, a keni shpresë për antarësimin e HR? Realisht shkarkimi ty në ka qenë politik dhe nuk diskutohet që s'ka qenë politik, sepse me regulore thuhet se 1/3 e bordit nëse shkarkohet duhet të vije në Kuvendin e Republikës së Kosovës, ndërsa zoti Haradinaj ka dërgu shkresë te ministri i arsimit dhe ka shkarku tër bordin dhe nuk i ka dhonë asnjë llogari Kuvendit të Republikës Kosovës dhe mbas krejt kësaj shkelje që ka bo zoti Haradinaj bashkë me Ministrin e Arsimit, ne si Komisioni i Arsimit jemi mbledh dhe me një farë mënyre e kemi miratu shkarkimin e tyne për me zgjedh emra të ri dhe besoj që emrat e ri do të realizojnë suksese në të mirë të fëmijëve tonë të Republikës Kosovës dhe fillimisht nuk është dashur as më shkarku bordi dhe as me u përjashtu Kosova nga HR. Unë besoj dhe dua të besoj që Kosova duhet të antarësohet prap në HR, po në vend se të ecem me hapa tutje para, ne do të rikthehemi mbrapa dhe do të aplikojmë prap në HR. Do me thonë kjo është një qeverisje jo e mirë e Ministrit Arsimit dhe zotit Haradinaj. Unë e di që zoti Haradinaj ka obligu Ministrin e Arsimit të shkarkoj bordin, kështu që nuk është në rregull dhe nuk është mirë, sepse Ministrin e Arsimit me që ka besua detyrë është dashur me lënë të punoj fair, korrekt, drejt dhe të mos interferon në punën e Ministrisë së Arsimit, sepse arsimi duhet me qenë mas pakti i politizuar dhe mas largu jashtë politikës, domethënë. Këtë rast zoti Haradinaj ka ndërhy në Ministrinë e Arsimit dhe ka shkarku bordin dhe kjo ka ndikuar që Kosova të përjashtohet nga HR. Unë dua të besoj që Kosova duhet prapë të antarësohet në HR, edhe pse kjo do t'i kushtoj Kosovës, do t'i kushtoj fëmijëve tonë, sepse na është dashur të aplikojmë në organizata tjera e jo të mirëmi rishtas me HR-in. Tani në të tjera zhvillime pritet një konferencë konferencë për tryezë që i ka nisur partia juaj, LDK ka thirrur të parën, po LDK të dytën, vetvendosja e ka thirrur për ditën e premte. Kërkesa juaj në fillim kanë qenë zgjedhje të jashtëzakonshme, duket sikur jeni larguar nga kjo kërkesë. Jo, absolutisht nuk ka zgjedhje tjetër Kosova pos të hyjet në zgjedhje të jashtëzakonshme. 27 deputetë të LDK-s janë të gatshëm të nënshkruajnë mocionin për rrëzimin e qeverisë dhe janë të gatshëm të hyjnë në zgjedhje. LDK-ja është më e përgatitur se kur që të hyjnë në zgjedhje, mirë po parti tjera opozitare nuk e di se janë të gatshme që të hyjnë në zgjedhje. E keni fjalën për vetvendosjen? Po, patjetër, edhe pjesa tjetër e vetvendosjes PSD. Do me thonë, tryezat janë të ftuara nga Lidhja Demokratike e Kosovës, sepse Lidhja Demokratike e Kosovës është parti institucionale dhe po e sheh mangësinë e kësaj qeverie, këtij kuvendi, sepse nuk mund proceset e mëdha ti adresojnë para dhe është detyru të thret tryezë dhe bashkaresht të vendosin për çështje të mëdha që e presin Kosovën. Por nuk dëshiron të dëgjojnë për zgjedhje partitë e koalicionit PAN, pra asnjë vit ende nuk i ka kjo qeveri dhe thonë që nuk do të ishte koha e përshtatshme për shkak të nisjes së dialogut të lartë me Serbinë. Po dialogu me Serbia asnjëherë nuk ka mbaru dhe kjo qeveri duhet me pa vetë realisht mos suksesin dhe duhet të jap drejtje vetë dhe nuk ka nevojë me prit as mocion, as rrëzimin nga opozita, po duhet të ikë vetë dhe të shkojë sa më shpejt në opozitë, sepse qytetarët e Republikës Kosovës janë ka humbin jashtëzakonisht shumë me këtë qeveri në krye me zotin Haradinaj. Gjithë qytetarët e Republikës Kosovës e dini qindicin e Haradinajt, sepse është flit shumë, se ka punu shumë dhe është angazhu një qeveri shumë të përpjektë dhe shumë të përkushtume. Tani i ka dalë gjithçka e kundërta, sepse zoti Haradinaj nuk është ka mund të udhëheq me qeverinë. Vetë fakti, do me thonë që zoti Haradinaj qysh në fillim kërkoj të rrit pagën e vetë dhe të ministrave dhe zavendës ministrave, të e pas parasysh se janë 72 zavendës ministra dhe nuk i din emrat e zavendës ministrave, nuk e din se çfarë bëjnë ata zavendës ministra, sa punojnë ata zavendës ministra dhe kjo gjithçka shkon në dëm të qytetarëve të Republikës Kosovës dhe e prek gjepin e varfër të qytetarëve tonë. Dhe unë mendoj që nuk i keni numrat për ta rrezuar qeverinë. Është e vërtetë që LDK-ja i ka 27 deputet dhe nuk i ka numrat për me rrezu qeverinë, sepse momentin që LDK-ja arrin të bën numrat për rrezimin e qeverisë, nuk do të presim as deri në mëngjes. Dhe unë pres që partitë opozitare të bashkangjiten në mocionin për e lidhjes demokratike. Po vetvendosja dhe PSD-ja janë të gatshme, ato ju bashkangjiten, po prap nuk bëhen 61 numra. Sepse
Ju e dini që qeverisjen Mustafa, të gjithë partit tani që janë në opozit, u bën bashkë për rëzimin e qeverisë së LDK-s, se nuk mundën me pranu suksesin e lidhjes demokratike të LDK-s në krye me zotin Mustafa, dhe realisht ata të cilët u vranë në luftë dhe dëshmorë, ata të cilët i kanë familjar dëshmorë, u bashkun me listën sërbe për me rëzu qeverin e zotit Mustafa. Dhe kjo fletë shumë, ne si lidhje demokratike nuk do të bashkohemi me listën sërbe për rëzimin e qeverisë, po besoj shumë që partitë opozitare do të na bashkohen edhe nisma, do të dalë prej koalicionit PAN dhe do t'i bashkohet lidhjes demokratike dhe do të arëzojmë këtë qeveri sa ma shpejt që është e mundër. A shkëvendimi LDK-s apo e thoni vetë kështu, që nuk do t'i pranonit votat e listës serbe për të arëzuar qeveri? Jo, absolutisht LDK-ja nuk e unë po flasë këto për e di mendimin e LDK-s, e di mendimin e lidhjes demokratike të grupit parlamentar, po dhe temin personalisht se na nuk do t'i pranojmë në shkrimët e listës serbe për rëzimin e qeverisë, po besoj që partitë të cilat janë në pushtet, po e shofin edhe ata që nuk munden me u zhvillu dhe nuk mundet që Kosova të ecë para me këtë qeverisje të degraduar dhe do të bashkohen lidhjes demokratike dhe do të rëzojnë qeveri. Asë që në nëshkruan rëzimin e vetë, zonja Bunja, ku tani nisma, ka 3 ministri, ka shumë zënës ministra, nuk do të të klemën nuk ka rëndësi, sepse edhe ministrit të cilat kanë jënë koalicion, partit politike, kanë edhe zavendës ministra, kanë edhe shumë pozita, do më thënë mranda qeveris, po besoj që shumë shpejt do të shohin që me këtë qeveri Kosova nuk do të ketë zhvillim dhe besoj që do të bashkohen dhe thjesht do dalim për kësaj kauze dhe besoj që qytetarët mandej i vlerësojnë se na u kanë bashkohu lidhjes demokratike për rëzimin e qeverisë, sepse nuk ka zgjidhje tjetër po zgjedhjeve të reja në Republikën e Kosovës. Po, si në mos ju qeni deputet të ri, nuk e shoh pse do të doni të kishte zgjedhje të reja, mbase herën tjetër nuk do t'i ftoni votat për të bërë deputet. Absolutisht. Sapo jeni pra 6-7 muaj, shijojeni. Jo, absolutisht nuk dyshoj se nuk do t'i fitoj votat për me u zgjedh deputet prap. Unë vetëm për juve. Jo, po flas tash për veten time, falenderoj gjithë qytetarët e Republikës Kosovës sepse unë për herë të parë nuk kam arritë të jem në kuvend me kot, po kam arrit me votë qytetarëve të Republikës Kosovës dhe secili votuesi për kulëm dhe i falenderoj dhe besoj që edhe herën tjetër jo që do të mbetem me këto vota, po do të shtohet numri këtyre votave, sepse unë besoj në korrektësinë, në sinqeritetin dhe në gatishmërinë karshi qytetarëve të mi. Tani LDK-ja, po thoni që është e gatshme për zgjedhje, është e qartë që LDK-ja ka përfituar nga ndarja vetëvendosjes. Pastaj PDK është bërë me AKN dhe me nismën, por LDK në fakt e ka liderin i cili nuk është pjesë aktive e udhëheqjes së partisë. Është shumë e vërtetë që zoti Mustafa është duke u rehabilitu, duke u shëru, po LDK-ja absolutisht LDK-s nuk i ka mungu, sepse kemi pas 3 nënkryetarë, të cilët jemi koordinu bashkarisht nënkryetarët me grupin parlamentar, dhe kemi gjitha strukturat funksionale dhe Lidhja Demokratike e Kosovës është e gatshme kur do që të mbahen zgjedhje të hyjë në zgjedhje, sepse është më unifikuar se kur, nuk ka fitu Lidhja Demokratike LDK-s me ndarjen e vetëvendosjes, po tani më qytetarët e Republikës dhe të gjitha sondazhet po tregojnë që besueshmëria u shtu në Lidhjen Demokratike të Kosovës, sepse vetëm me Lidhjen Demokratike Kosova dhe proceset e mëdha munden me ecë para. Por që tash ka ambicje për të udhëhequr me LDK-n, ka ambicje për postin e kryeministrit, si shihni zhvillimet, a do të jetë në gjendje ta menaxhojë LDK-s duhet këtë proces të brendshëm? LDK-ja ka pas një plagë të madhe edhe një dhimbje të madhe në vitin 2006 dhe besoj që të gjithë strukturat dhe gjithë elektorati LDK-s është vedisu se me ndarje kemi humbë shumë dhe na u dash 10 vjet për me u kthy në skenë dhe me bashkimin e copave që ndan nga LDK, tani LDK-ja udhëheq edhe me shumë komuna dhe besoj që do të udhëheq edhe me Kosovën dhe asnjëherë në asnjë mënyrë në Lidhjen Demokratike nuk do të ketë përçarje, por LDK-ja është më unifikuar se kur. Ne normalisht do të kemi zgjedhje edhe brenda partisë, edhe për kandidatin për kryeministër do të nominohet nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe unë besoj që në të dy palë zgjedhje do dalën fitues dhe triumfues, sepse LDK-ja është parti demokratike, kanë të drejtë të konkurojnë secili që ka ambicje, por realisht Lidhja Demokratike dhe strukturat e saj, delegatë e saj, besoj që e vlerësojnë kontributin e secilit kandidat që do të konkurojnë në Lidhjen Demokratike, që t'i pri, do me thonë, këtij procesi dhe të marrë LDK-n, sepse LDK-si duhet një lider me shumë përvojë, një lider
që ka kalu në për shumë procese edhe të vështira edhe të mira dhe besoj që Lidhja Demokratike më në fund do të zgjedh një kandidat për kryetar të Lidhjes Demokratike që është unifikues dhe do t'i bashkoj të gjitha copzat jashtë që janë të mbetura dhe besoj që do të korë sukses edhe për kryeministër në këtë rast. A keni ndonjë një në mendje, kush do të ishte figura më e mirë për këtë unifikim të partisë? Po nëse më pyetni personalisht, ju e dini prej nga viu, unë vi nga Gjilani dhe nuk e di që duhet për me komentu, po secili që ka ambicje, normalisht, po secili që ka ambicje, ka të drejtë me konkuru, le të konkurojnë, le të hyjnë në garës, unë dua të besoj që Lidhja Demokratike do të ketë një proces jashtëzakonisht fair, korrekt, do të hyet në zgjedhje, janë delegatët të cilët ata vendosin për kryetarin e LDK-s, do të hyet në zgjedhje me vota të fshefta dhe do të japin votën secili prej tyne për cilin kandidat ja merr mendja. Po veç një dua të theksoj se LDK-s i duhet një kandidat me përvojë, një kandidat që ka bagazh dhe background politik, që ka kredibilitet dhe që din t'i udhëheq proceset dhe të çoj proceset e Kosovës para. Dhe ky, sipas mendimit tuaj, pra kandidati më i mirë do të ishte zoti Lutfi Aziri për shkak të... Sa i përket mendimit tem personalisht, normalisht, po edhe të tjerët të cilët kanë ambicje të konkurrojnë, cili që të zgjidhet kryetari i LDK-s është i mirë së ardhur, sepse LDK-ja ka shumë kuadra, ka shumë kandidat, domethënë që kanë ambicje për kryetar të LDK-s dhe unë mendoj që qytetarët edhe delegatët kanë me vendos dhe normalisht që unë mendoj për zotin Aziri me që vi nga ajo anë dhe kemi bashkëpunu jashtëzakonisht shumë vite në komunën e Gjilanit me korektësinë më të madhe kemi bashkëpunu, po s'do me thonë se cili prej tyne që ka ambicja apo se cila prej tyne gara është e hapur dhe besoj që janë në LDK do të ketë demokracia në asnjë parti tjetër. Dhe në këtë rast LDK-ja është ka i pret me shumë dëshirë të zgjedhje, sepse në LDK janë ndru shumë lider dhe LDK-ja i ka kalu fazat e vështira të zgjedhjeve të kryetarëve të LDK-s dhe unë mendoj që delegatët dhe elektorati do të vendosin fair dhe korrekt, do të vendosin për cilin do t'i prije Lidhjes Demokratike. Po veç një dua të theksoj që kandidati i cili prin Lidhjes Demokratike të Kosovës duhet të jetë edhe kandidat për kryeministër dhe të udhëheq me shtetin e Kosovës, sepse veç Lidhja Demokratike e Kosovës mund të udhëheq me këtë Kosovë, me këta qytetar të barfur dhe me pushtetar të pasën. Tani, çka ndodh nëse zgjedhjet janë para, sepse me orarët zgjedhjet në LDK do duhet të mbaheshin në maj, pra tash një vit në maj të vitit të ardhshëm, nëse në ndërkohë pra bën zgjedhjet e reja, pra ju po thoni se duhet nominuar dikë i cili pastaj do ta merrte drejtimin e partisë. Po, sikur se edhe nestra të bëhen zgjedhjet në Lidhjen Demokratike të Kosovës, Lidhja Demokratike ka kuadra të mjaftueshëm që të nominojë edhe kandidat për kryeministër dhe normalisht që kandidati për kryeministër besoj që duhet të merrë edhe drejtimin e LDK-s. Po s'do me thonë ajo, sepse gara është e hapur dhe do të votohet prej delegatëve dhe delegatët janë ata të cilët vendosin për kryetarin e Lidhjes Demokratike. Po është me rëndësi shumë që në Lidhjen Demokratike ka kuadra të mjaftueshme që të jenë edhe kandidat për kryeministër të shkëlqyeshëm të Republikës Kosovës. Dhe tash më ka nisur gara, se sheni ambicjen e zotit Gazmet Muhaxheri, kryetarit të PS, që i pari e ka shpallur kandidaturën e tij për të bërë kryeministër, për shkak që ka thënë pra se i ka fituar pa balotazh zgjedhjet në Ziljan. Është e vërtetë që jo në Ziljan, në Pej. Okej, në Pej. Është e vërtetë që i ka fituar zgjedhjet pa balotazh, po edhe komuna Gjilanit ka fituar bindshëm karshi partisë dytë dhe zoti Muhaxheri është i mirëseardhur në LDK, le ta provoj, le të konkuroj dhe delegatët janë prapa ata që vendosin. Jo vetë zoti Muhaxheri, po kushdo që ka ambicje që të jetë në krye të LDK-s, unë mendoj që duhet të konkurojnë, të matën me votën e delegatëve dhe kushdo që fiton duhet i urohet edhe nga kundër kandidati dhe të vazhdojnë bashkarisht dhe të unifikuar. Lidhja Demokratike nuk do të ketë përçarje, janë më të unifikuar se kushdo që të jetë kryetari i LDK-s do t'i merr me veti të gjithë ata të tjerët që kanë qenë kandidatë dhe do të vazhdojmë tutje. Por sa mund siguroni për këtë se ambicet janë normale të shumta dhe mund të ketë konflikt gjeneratash, ju thatë që duhet të pasur background politik, duhet të pasur bagazh ai që bëhet kryetari i LDK-s. Në një farë forme kjo i përjashton gjeneratën e re, që kanë më pak bagazh në LDK. Absolutisht, asnjë përjashtim nuk është në kandidimin për kryetar të LDK-s. Secili që ka ambicje duhet të konkurojë, të mat veten me votën e delegatëve dhe mandej edhe humbjen edhe fitoren
ta merë shumë të relaksume dhe të vazhdoj tutje. Po ne kemi pasë që është zgjedhur zoti Mustafa erën e fundit me aklamacion, pra nuk është lejuar në fakt kandidimi i zonës Vjosa Osmani. Jo, s'është e vërtet. Zonja Osmani ka kandidu dhe nuk ka arrit me marrë 50+1% të delegatëve dhe mandej ka mbeti vetëm zoti Mustafa për kryetar të një kandidat e keni pasë. Po dhe mandej me që ka mbeti vetëm s'ka pas arsye të hyet në votë të fshehtë. Kjo ishte arsyeja, sepse realisht duhet të ketë 50+1 delegat që të konkurojnë. Dhe më thoni, bie 175 delegat duhet të votojnë për kandidatin i cili duhet të garojnë në zgjedhjet e LDK-s. Këtë rast zonja Osmani, me gjithë respekti, nuk i ka marrë, dhe më thonë, gjysmën e delegatëve, dhe mandej, me që ka qenë vetëm një kandidat, LDK ka votu me aklamacion. Unë besoj që edhe zonja Osmani, edhe Muhaxheri, edhe zoti Aziri dhe gjithë të tjere duhet të konkurojnë, të dalin para delegatëve me platformat, me programin e tyne dhe të i lihet në dorë të delegatëve se për këtë do të vendosin se kur do të udhëheq Lidhjen Demokratike të Kosovës. A nuk do të donit jo, a nuk do të ishte mirë se një grua për shkak të udhëheqjes së LDK-n më në fund? Nuk e përjashtoj mundësinë as të gruas, as një burre. Pra po them që delegatët janë ata të cilët vendosin për kandidatin e Lidhjes Demokratike. Kështu që mbarët prej kandidatëve se çfarë mënyre do t'i qasën delegatëve dhe me çfarë programi do të ngarojnë në LDK. Është me rëndësi, nuk është me rëndësi individi në LDK. Në LDK është me rëndësi Lidhja Demokratike, e cila gjitha sondazhet e qesin të parën, që është kthy besimi i qytetarëve, që viti 2006 ka arrit me bashku, do me thonë, Lidhjen Demokratike, të gjitha copëzat që janë ndarë, dhe në këtë rast Lidhja Demokratike është tani më në rritje, dhe nuk ka me rëndësi individi, po është me rëndësi Lidhja Demokratike. Të gjithë kandidatët duhet të garojnë, të paraqisin programet e tyre dhe delegatët janë ata të cilët vendosin. Por ka shumë rëndësi atmosfera se si krijohet para se të ndodhë kongresi apo jo, do të ketë zgjedhje edhe të brendshme në Gjilan apo jo, si do të shkojnë proces nëpër komuna? Po në Gjilan do të ketë zgjedhje normalisht, mandej do të vijë zgjedhje në Prishtinë. Në Gjilan LDK-ja është unifikuar jashtëzakonisht shumë, kemi një kryesi të shkëlqyeshme, kemi një forum të gruas shkëlqyeshëm dhe besoj që nuk kemi asnjë problem në Lidhjen Demokratike, sidomos në Gjilan, sepse në Gjilan jemi që dy parë zgjedhje fitues dhe gjithë strukturat janë të kënaqur me qeverisjen e kalume edhe me qeverisjen tani, varësisht se kemi edhe kohë shumë, do më thonë se vetë sa fitojnë në Gjilan, varësisht prej zhvillimeve të cilat do ta presin në Gjilanin. Në Gjilan besoj që të njëjtit kanë drejt me garu, edhe në Gjilan e njëjta është procedurë, sikur në Prishtinë, se delegatët vendosin për kryetarin dhe delegatët vendosin për anëtarët e kryesisë. Ju po kritikoni Severinë Haradinaj, e cila udhëhiqet pra nga AK-ja, ndërkohë që keni qenë në bashkëqeverisje me AK-n në mandatin e kaluar në Gjilan. Prap jemi në bashkëqeverisje në AK-n. Me zotin Kadriu, posaçërisht pra që ishte në kryetar dhe tash është zëvendës Ministri i Infrastrukturës. Neve kemi pas me rëndësi realisht kryetarin, kryetari ka fitu në Gjilan, edhe jo si ka kry punë vetë, po do me thonë drejtori që i ka në udhëheqë Aleanca, normalisht që është dashur me u diskutu dhe me kryetarin Aziri, dhe ne kemi pas një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë me Aleancët dhe kryetarin këtë rast, jo unë, sepse tani më jam deputet dhe nuk kam të bëj me nivelin lokal, kryetari ka vendosur që të jetë në bashkëqeverisi me zotin Kadriu dhe me Aleancën në Gjilan dhe besoj që do të udhëheqin mirë dhe suksesshëm, po se sa dhe qysh t'jalojmë kohës sepse po sa e morën qeverinë. Falenderoj shumë për intervistën e interaktive zonja Punjakuri. Faleminderit për ftesën. Do themi pas pak me Dlaverin për të parë se si flamurtari mbetet në Superligë. Qëndroni.